Duke filluar nga kjo e martë, qeveria shqiptare do të ofrojë mbështetje direkte financiare për ata investitorë që do të ndërtojnë sera nga 10 deri në 100 hektarë. Kryeministri Rama ishte në krutje të Lushnjës ku po vazhdon investimi për ngritjen e serave më të mëdha në vend. Ai tha se zhvillimi i mëtejshëm bujqësor do të rrisë punësimin dhe eksportet. Janë 300 milion euro potencialisht që mund shfrytëzohen nga gjithë prodhuesit, agropropunuesit apo ata që duan të hynë në këtë sektor. Është një hop i madh cilësor në marrëdhënien mes shtetit dhe fshatit, dhe jemi të bindur që do sjellim shumë më tepër punësim, shumë më tepër prodhim, shumë më tepër eksport dhe sigurisht edhe shumë më tepër larmi në tregun e brendshëm. Për kryeministrin fokusi do të jetë ripërtëritja e infrastrukturës së ujitjes dhe ekullimit, si dhe pastrimi i kanaleve. Duhet të fokusohemi shumë fort tek ripërtëritja e infrastrukturës së ujitjes, ekullimit, tek pastrimi i kanaleve dytësore dhe tretësore. Programi i financimit është më i madh që bërë ndonjëherë, qoftë për strukturat qendrore, 4 borde dhe ristrukturuara të ullimit në rang teritori Shqipëris, qoftë për bashkit. Gjatë vizitës në Lushnje, kryeministri inspektoi dhe punimet për ndërtimin e rrugës Kamçisht Ngurrës e Vogël, rrugë e cila u lehtëson prodhuesve të zonës nxjerrjen e produkteve të tyre në treg.